Ti ke udhës së pa fundme, ku zverdhin drurët gjethërënës, mbi gjokë se pelgje shtani tundet, i arti medalioni hënës. Lejle këtë ikën, fil pas teje, si stofi keq u zbe blerimi, dhe njajnë toka, pyli, reja, me negativin e një filmi. Tani në fusha shkoj menduar, ku nisë të fryjë e reftot, ku ca mullar të gjusmuar duke nga largë si Don Kishot. Që të bëj po theme vetën time në këto orë të vonë të muzgut, ku qerja baltrave bën shkrime të lashta si të gjonë buzukut? Do shkoj të ulem për bipelgjet, të pi në gjunj duke rënë, në gryk e di që do të mëngelet i ftohtë medalioni hënës.